prokuroria. Kështu që rilidhem edhe njërë me kolegen Klodiana Lala për të mësuar atë se çfarë thot në këtë njoftim zyrtar ky institucion. Përshëndetje Klodi edhe njërë. Përshëndetje Sëri Shola, mbi bazën e jetimit të nisur kryesisht nga Prokuroria Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, procedim penal me numër 214 i vitit 2023 është finalizuar me arrestimin e tre personave, përfshirë dhe drejtorin e përgjithshëm të autoritetit rrugor shqiptar Evis Berberi. Sipas njoftimit zyrtar të Prokurorisë së Posaçme, rezulton se ndaj zotit Berberi është caktuar masa e sigurisë arrest në burg për akuzat penale të korrupsionit të personave korrupsionit pasiv të personave që ushtrojnë funksione publike, si dhe pastrimi i produkteve veprës penale, thëndryshe pastrimi i parave, kryer në bashkëpunim. Po ashtu, është caktuar masa e sigurisë për Walter Begaj, biznesmen, ortak dhe administrator i shoqërisë Net Group dhe ortak i shoqërisë Dam SHPK, si i dyshuar për veprat penale të korrupsionit aktiv të personave që ushtrojnë funksione publike, si dhe pastrimi të parave, kryer në bashkëpunim. Po ashtu, është caktuar masa e sigurisë arrest me burg për shtetasin Ervis Lami, administrator i shoqërisë Dam SHPK dhe punonjës i shoqërisë Net Group SHPK si i dyshuar për veprën penale të korrupsionit dhe pastrimit të parave kryer në bashkëpunim. Sikurse kemi sqaruar në lidhjet e mëparshme në News 24, rezulton se Evis Berberi përpara se të katapultohej në administratën shtetërore, konkretisht si këshilltar i Ministres së Infrastrukturës dhe Energjisë zonja Belinda Balluku, ai ka qenë ortak me Walter Begajn dhe konkretisht ai ka qenë një nga punonjësit kryesor të kompanisë Net Group SHPK. Më pas, në vitin 2018, për para se të emrohej këshiltar në vlerën e 800 eurove, i ka bler Walter Begajt kompaninë e tij Dam në shumën, pra si kur se thash, në shumën e 800 eurove, kompani e cila më pas, si pas prokurorisë së posaçme, është kontroluar gjatë gjithë kohës për mes personave të tretë. Kjo kompani është shitur më pas tek një personi tretë, me inicialet BL, dhe ky personi treti ja ka kaluar në shumën e 1.7 milion eurove Walter Begajt. Dhe konkretisht rezulton si pas hetimit të deritanishëm të kryer nga Prokuroria e Posaçme, se Evis Berberi i ka dhënë si titullari autoritetit kontraktor, fillimisht në Agjencinë e Eficiencës së Energjisë, e më pas si drejtori përgjithshëm i autoritetit rrugor 6 tendera kompanive të shtetasit Walter Begaj me vlerë 2.3 milion euro. Dhe konkretisht, Prokuroria e Posaçme deklaron se Evis Berberi, fillimisht në cilësinë e ish drejtorit të përgjithshëm të Agjencisë për Eficiencën e Energjisë, më pas në cilësinë e drejtorit të përgjithshëm të Autoritetit Rrugor Shqiptar, ka kërkuar, pranuar dhe ka marrë nga shoqëria Net Group, që është përfituesi i prokurimeve publike, pra tenderave, në kohën që Evis Berberi ishte titullari autoritetit kontraktor, përfitime të parregullta monetare, pra rrushfet në mënyrë të tërthort nëpërmjet shoqërisë Dam SHPK, që më herët ja kishte bler, sikurse thash, në 2018-ën Walter Begajt në një vlerë qesharake prej 800 eurosh. Më pas, këto vlera kanë kaluar nëpërmjet transaksioneve në drejtim të shoqërisë në zotrim indirekt të shtetasit Evis Berberi, pra kompanisë Dam SHPK. Dhe përfituesi fundori këtyre parave është Evis Berberi. Po ashtu, këto vlera monetare të përfituara në mënyrë të parregullt nëpërmjet shtetasve Walter Begaj, Ervis Lami dhe shtetasja me inicialet BB i ka investuar në veprimtarinë ekonomike për blerjen e pasurive të paluajtshme në emër të shoqërisë Dam SHPK që përbëjnë edhe produkte të veprës penale, thekson Prokuroria e Posaçme. Më pas, shtetasi Walter Begaj në cilësinë e ortakut të shoqërisë Net Group në këtë shoqëri duhet theksuar se ka punuar më herët Evis Berberi për shkak të fitimit të procedurave të prokurimit publik të zhvilluara nga Agjencia për Eficiencën e Energjisë dhe Autoritetit Rrugor Shqiptar gjatë kohës që këto dy institucione të rëndësishme drejtoheshin nga bashkëpunëtori më i ngushtë Belinda Balluku, shtetasi Evis Berberi, ka transferuar vlera monetare në drejtim të shoqërisë Dam SHPK në zotrim indirekt, sikur se thash më herët, të Evis Berberit. Bëhet fjalë për disa tendera dhe si pas prokurorisë këto përbëjnë përfitimet parregullta para pastrim parash, sepse kompania është shitur në mënyrë fiktive, por në finale si pas hetimeve rezultonte se kontrollojnë nga Evis Berberi, por po ashtu janë blerë dhe pasurit paluajtshme nga këto para që vinin nga aktivitete të paligjshme. Po ashtu, Prokuroria e Posaçme thekson se nga hetimi ka rezultuar se gjatë kohës kushtetasi Evis Berberi ka drejtuar dhe ka qenë titullari autoritetit kontraktor. Agjencia për Eficiencën e Energjisë ka zhvilluar 3 procedura prokurimi në vlerën totale 137.400
137.400 lek pa TVSH me operator fitues shoqërinë e shtetasit Walter Begaj Net Group SHPK. Ku më herët ai ka qenë jo vetëm punonjës, por më pas njeriu më të ngushtët i një prej ishurtakëve i jepte edhe tendera. Nga hetimi ka rezultuar se shoqëria Dam SHPK në zotrimin direkt të shtetasit Evis Berberi ka përfituar të ardhura nëpërmjet transaksioneve nga shoqëria e shtetasit Walter Begaj Net Group në vlerën e 223.000 lekëve, të cilat konsiderohen po ashtu para të përfituara në mënyrë të paligjshme. Pra transaksionet fiktive ola të shitje blerjeve të kompanive, por edhe zotërimi indirekt i Dam SHPK, pra kësaj kompanie nga ana e Evis Berberit. Sikur se rezulton nga ky hetim, Evis Berberi dyshohet për aktivitet, pra për korrupsion, jo vetëm gjatë kohës që drejtonte agjencinë për eficiencën e energjisë, por edhe gjatë kohës që drejtonte autoritetin rrugor shqiptar, në krye të cilit përfundoi prapa hekurave, edhe pse u tha fillimisht se kishte dhënë ndërheqje, por ditën e djeshme, pa kohë përpara se SPAK të vinte në duart e tij prangat, ai ndodhej në zyrën e tij të punës dhe ushtronte detyrën e drejtorit të përgjithshëm të autoritetit rrugor shqiptar. Duhet theksuar nga ana tjetër se prokuroria e posaçme për zotin Berberi është duke hetuar një numër të lartë tendrash që kanë të bëjnë me rrugët dhe kanë rezultuar nga verifikimet paraprake tendra me flamuj të kuq, që ka mund të rëndojnë në të ardhmen pozitën e zotit Berberi, por nga ana tjetër ka edhe një tjetër hetim të qelur sa i përket një tenderi që ka të bëjë me mirëmbajtjen e serverëve të autoritetit rrugor shqiptar, që aktualisht është duke u hetuar nga një tjetër prokuror në prokurorinë e posaçme. Ky hetim për cilin e folëm është drejtuar nga prokurori Dritan Prenqi, ndërkohë që hetimi tjetër paralel është duke u kryer nga prokurori Elvin Gokaj. Ku ndodhet Berberi aktualisht dhe çfarë dënimi rrezikon në bazë të kësaj akuze? Sikur se ju thash në lidhjet e mëparshme, zoti Berberi është arrestuar mbrëmjen e kaluar në afërsi të banesës së tij, ndërkohë që dy personat e tjerë, Walter Begaj, është arrestuar në studion e tij në afërsi të pjacës, ndërkohë që Ervis Lami është arrestuar në banesën e tij në afërsi të Kodër Kamzës. Aktualisht, të tre këta persona, pra zoti Berberi që ka qenë ish drejtor i Agjencisë së Eficiencës së Energjisë, ish këshilltar i Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë zonja Belinda Balluku dhe së fundmi drejtori i përgjithshëm i Autoritetit Rrugor Shqiptar, si dhe dy biznesmenët janë duke u mbajtur në bllokun e sigurisë pranë komisariatit numër 3. Sipas procedurës, prokurori i posaçëm ose agjentët e birosë kombëtare të hetimit janë të detyruar që të kërkojnë marrjen e tyre në pyetje sikurse parashikon procedura dhe më pas të tre do dalin përpara gjykatës së posaçme ku do t'ju komunikohet masa e sigurisë. Marrja e tyre në pyetje gjatë pra ditën e sotme ose nesër do të bëhet në praninë e një avokati. Ato kanë të drejtën të japin alibinë e tyre, por edhe mund të refuzojnë të japin shpjegime në lidhje me akuzën e prokurorisë së posaçme, por duhet theksuar që ky hetim ka nisur në vitin 2023, por është trirë në të gjithë institucionet, sikurse e theksuam dhe në lidhjen tonë të mëparshme ola, në të gjitha institucionet ku zoti Berberi ka ushtruar detyra funksionale të rëndësishme në Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë. Duhet theksuar po ashtu nga ana tjetër se në momente që ne flasim bëhet fjalë vetëm për dy institucionet ku ai ka punuar, pra tek drejtoria, tek Agjencia e Eficiencës së Energjisë, një institucion i rëndësishëm pra në varësi të Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë dhe Autoriteti Rrugor Shqiptar. Por ndërkohë ka qenë edhe këshilltar më herët i Ministres së Infrastrukturës dhe Energjisë, ka qenë përfaqësuesi kompanive që tash më herët e ka bler nga Walter Begaj e më pas e ka kaluar në mënyrë fiktive për të rritur aksionet, pra vlerën e aksioneve të kësaj kompanie, por përmes saj për të përfituar edhe miliona euro. Patjetër që prokuroria e posaçme e ka shtrirë këtë hetim edhe mbi tendera të tjerë, të cilët sigurisht do të kalojnë në sitën e prokurorëve të posaçëm. Zoti Berberi pritet të dalë për mas sigurie dhe do të shihet qëndrimi i tij në raport me akuzën, sikurse do të paraqiten edhe dy biznesmenët të cilët janë vënë në pranga mbrëmjen e kaluar. Faleminderit Klodi, për ulësitë e përcjellat edhe njëherë në studio.